Un nuk e kam pun parsore pjesën e bletaris, un punoj si më simtance, mirë po kur e morëm këtë plantacionin me lajthi, atëherë është më katë nëse nuk vendosëm dhe bletet në këtë natyrë të mrekullueshme. Absolutisht, nuk ka pasën paragjykime, po për kundrazi jam inkuraju edhe më shumë për arsye se nuk është veprimtari që duhet të ndihesh e turpruar pse ti bën një punë me bletët. Këtu veç ka nisë me qelë, lajthit. Oh. Ushimi parë për bletën, mirët mu prej lajthive. Oh. Unë kam fakte shumë që njerëzit kanë bë për fëmijët e tyre, për kësi lloj terapie, edhe thonë që ju kanë ndihmuar shumë, domthonë largimit të antibiotikëve të cilët i kanë marrë. Çka ma konkretisht përdoret apitet? Zakonisht përdoret për organet e frymorrjes.